Aberati afrohemi në Elbasan, ku kandidati i Partisë Socialiste për bashkinë e këtij qyteti, që synon një tjetër mandat në drejtimin e saj, e ka cilësuar fushatën zgjedhore për këto zgjedhje si një ndër më të qetat ndonjëherë në Elbasan. Ai ka uruar që ashtu sikur se fushata të vijojë dhe procesi votimit dhe ftojë qytetarët të ushtrojnë të drejtën kushtetuese. Sot është një ditë e rëndësishme për demokracinë tonë lokale në Elbasan, por besoj në gjithë Shqipërinë. Është një ditë e cila ka konkluduar një fushat të mirë, të qetë për Elbasanin, mund të ketë qetë ndër fushatat më model të zhvilluar ndonjëherë. Uroj shumë që dhe dita e sotme të vazhdojë e qetë, e paqtë, ashtu siç ka shkuar e gjithë fushatat, ashtu siç e meriton edhe qytetaria e Elbasanit. Uroj shumë që të kemi një rezultat të pranuar nga të gjitha palët, të kemi një proces zgjedhor të mirë administruar nga të gjitha komisionet dhe nga administrata zgjedhore. Uroj të gjithë qytetarëve të Elbasanit të dalin sot, uroj shumë që të jetë një ditë e qetë e mirë dhe të kemi një votim masiv të gjithëve. Kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Elbasanit, Luciano Boçi, pasi ka ushtruar të drejtën për të votuar, ka bërë një denoncim dhe tha se gjatë gjithë fushatës dhe ditës së zgjedhjeve, qytetarët janë përballur me kërcënime dhe presione. Vërtet jemi në një situatë, ndonë se duket e qetë, në një situatë lufte, këto nuk kanë qenë zgjedhje, këto kanë qenë një luftë e vërtet, jo më me mjete konvencionale, por me mjete të tjera, cilat janë përdorur masivisht nga ajo që une kam konsideruar banda e shtetit dhe banda e bashkisë. Dhe ky është një realitet, Klodiana, që është denoncuar në vazhdimësi nga ne, dhe kemi denoncuar dhe në prokurori rastet kur pjesë njerëz përkras mbështetës tan janë intimiduar madje edhe nga forcat e rendit të orientuar nga politika të orientuar nga drejtuesi politik i qarkut zoti Gjiknuri i cili ka marrë përsipër të los në këtë fushatë zgjedhore jo thjesht rolin e politikanit por dhe rolin e policit